Gratë me të drejtat e tyre kanë rrugë të gjatë për të bërë. E thonë burrat, e thonë gratë, e thonë bashkë në një kor publik, siç mund të bëhet lehtë një festival filmi. Berlinale Activity është quajtur edhe Berlinale e gruas. Gratë forta në rrethana ekstreme është nga temat e festivalit. Cilësia e filmit nuk përcaktohet nga seksi i filmbërësit, por shifrat merren për avantazh. Nga 440 filma, 116 janë bërë nga gra. Dy autore pati konkurrimi. Njëra ishte Laura Bispuri. Filmi i saj, siç e tregon titulli, merret me një temë, le të themi shqiptare. Në Itali u përjetua me ekstaz kjo pjesëmarrje. Diku në kategoritë e shumta të Berlinales, kishte vend për legjenda si Francesco Rossi edhe për Ermano Olmin. Është debutim ky i Bispurit, fituese e një David di Donatello, autore disa filmave të shkurtër, me prirje për nga femrorja, erotika, vdekja, ndrimi i seksit, ose për nga e shumë përdorura fjalë, gjinia. Vai a tuo posto! Kur flitet për seksin, tregojnë histori të tëra abuzimi, traume, gjithnjë mbi një kundërvënje, ndrydhje, liri. Kur flitet për gjinin, tradita përdoret si një këmish force që pengon për të rritjen. Përdoret edhe si një skenografi teatri, pasqyre një bote të çuditshme, siç vjen veriu shqiptar te burnesha e Bispurit. Tradita e shtrëngon hanën të bëhet burr, të marrë emrin Mark, të ndrojë gjini, jo me kirurgji, po me sjellje, me duham, raki, gjeste trupore mashkulli, gjysma shqiptare kjo. Diciamo che questo fenomeno era il punto di partenza per me del film. Ky fenomen ishte për mua pika e nisjes së filmit. Kisha dëshirë që të bëja një udhtim më të gjerë, më universal, e të mos tregoja vetëm virgjëreshat e betuara. Përndryshe do të kisha bërë një film vetëm në Shqipëri, vetëm mbi një virgjëresh të betuar, që mbetet besnike zgjedhjes së saj. Invece la nostra storia racconta proprio di una in particolare vergine giurata che ha deciso. Ndërsa historia jon tregon për një virgjëresh të betuar të veçantë që ka vendosur të bëjë një ndryshim. Mua më interesonte nga kjo piknisje, historia një lloji të tillë që ikën nga vendi vet dhe ja del ose nuk ja del. Në rastin ton, ja del. Të zhbllokoj këtë trup akulli ku e gjen veten dhe në të cilin gjenden, besoj unë. Shumë virgjëreshe të betuara, këpaktën ato që kam takuar unë. Megjithëse ato që ndrojnë besnike zgjedhjes së tyre, ato janë qenje në midis, janë si burra edhe gra, ose as burra as gra, dhe mua pikërisht kjo më ka tërhequr, më ka më gjepsur. È sicuramente una cosa che a me ha incuriosito, mi ha affascinato. Credevo nello sguardo di Laura quando mi ha fatto la. Besoja në vështrimin e Laurës. Kur më dha për të lexuar skenarin, kam pasur dyshime, hezitim. Skenari më dukej shumë i bukur, por edhe frikë kisha sepse unë nuk jam shqiptare. Nuk e njeh realitetin që Laura donte të tregonte. Ajo kishte aq shumë besim tek unë saqë pranova. Personazhi im bën një zgjedhje shumë të prerë. Ajo zgjedh të bëhet burnesh, bën betimin. Filmi tregon rikthimin e identitetin që ishte mohuar më përpara dhe përmes raportit me Lilën, që është një lloj motre, Marku pak nga pak gjen veten. Sorella acquisita, Mark piano piano ritrova. Filmi e ka këtë detyrë apo këtë liri, do ta quaja, që si piknisje mund të ketë një histori e cila ka të bëjë me ndonjë traditë. Por gjithnjë fokusi krijues dhe artistik shfrytëzon këtë lirin që të dali përtej skemave të zakonit apo traditës për të thënë disa gjëra të bukura apo disa gjëra të vërteta të cilat na tërgojnë të një personazh që e tregon një histori prej kanë vështrimit të tij. Është në lume me këqysh tramp një burr. Është në lume me prej pushkën.
Laura Bispuri bashkë me autoren e dytë të skenarit, Francesca Manieri, me mënyrën se si e përdorin, duke mbi theksuar, informacionin etnografik, ambientin, përditshmërinë, ceremonitë, ritualet, tregojnë se kanuni është shkaku i vetëm dhe pasoja e fundit e kësaj bote. Betohem na virgjinin të me të priaqme. Il giuramento so che è una cosa che non avviene più. Betimi di që është diçka që nuk ndodh më. Përdonim ta rimernim si një aspekt poetik, sepse për mua ishte e më rëndësi kjo sken. Martesa me shkuesi, ajo e nusës na kthem vite pas. Pra flasim për gati 20 vjet përpara, ndërsa ai lloj funerali ekziston akoma, më ka frymzuar një dokumentar dhe pas kësaj kanë kërkuar burra që bëjnë ritualin e gjamës, diçka që ndodh në pak fshatrat atyre maleve. Unë kam qenë me ta. Kemi bërë prova sepse doja të ishte një sken gati dokumentare. Burrat ishin shumë të saktë dhe të qartë për të sjellë gjithë dinamikën e atij rituali. Laura ka përpjekje që nusen apo ritualin e vdekjes, ritualin mortor, të cilën unë e pash për herë të parë përjetova në set, ishin diçka që unë i shifja për herë të parë. Dhe përjetimi i për herë të parë mua më ndihmoi besoj në rol, sepse ishte diçka që nuk e kisha parë, kisha lexuar ndoshta diku për traditën se si është ajo e mbuluar, por në vise të ndryshme, në rajone të ndryshme, dikush me një faculet, në një vello të kuqe, variantat ndryshme të storjeve, por ashtu si që ishte nusja adit, nuk e kisha parë asnjëherë. Dhe ishte një zakon shumë i vjetër. Sa më larg që ikën kjo tradit nga vetë malet, humb kuptimin e saj dhe zgjon në një mënyrë pyetje të shumta, sa jemi ne femrat moderne ndoshta që jetojmë sot lira, cilat janë ato koncepte tona cilat na ndalojnë të jemi lira, dhe cilat janë përmasat e lirisë që ne duam ta shohim te vetja. Kështu që ndoshta e jep përgjigjen dhe tema universale është të qeni të lirë. Teorikisht, tingëllon logjike shëndosh kjo që thot Ilire Çela, parë herë tjetër në rolin e nënës te Falja e Gjakut e Joshua Marstonit. Praktikisht, gjysma italiane që ndërton Bispurin në mënyrë diskrete me anë të Alba Rovakerit është një virgjëresh në shoqërinë e tregut. Dhe kjo na çon në origjinë të filmit te romani Hana i Elvira Donesit. Në konferencën e shtypit Bispuri thot se ka shfrytzuar të gjitha mjetet dhe burimet për të njohur kulturën shqiptare dhe fenomenin në veçanti. Por puna e saj tregon se ka marrë prej romanit jo pak, sidomos intrigën e sajuar. Jemi në vitin 1986, ku një virgjëresh baresh me jeans Levi's me armë gjahu shëtit me kushërirën në plazhin e Shëngjinit. Pas një tentative për dhunimi, ajo vendos të bëhet burr. Ndonjëherë interpretimi bëhet më i rëndësishëm se vetvepra. Ky është rasti. Filmi ka këtë kontrastin e fortë midis borës dhe ujit. Pse? Ma l'acqua, devo dire, anche nei miei lavori precedenti è un elemento ricorrente. Janë gjithnjë peizazhet që kanë të bëjnë me ujin. Më vonë edhe unë kam pyetur veten dhe them se ndoshta ka të bëjë me mëmsinë, me femroren. Pra, për te vlerës estetike, ka një lidhje të brendshme me mua, ndërsa bora është dhuratë e maleve. Të dyja me siguri simbolizojnë a shpërsi dhe butësi, dy element që përsëriten si në karakterin e personazhit, Markut, që janë edhe në stilin e filmit. Unë kam dashur që të ishin mjaftushëm të përafërt, pra, i fort dhe delikat, nuk e di. Però poi anche delicato, quindi non so. Aspettando nella piscina. Duke pritur mbesën e vet në pishinë, Marku shikon këtë paradë trupash. Pse? Si. Perché un film sul corpo. Sepse ky është një film për trupin. Unë gjithnjë kam menduar që pjesa italiane e filmit është një trup i ngrirë që pak nga pak po shkrin. Pikërisht me këtë ka të bëjë zgjedhja e pishinës. Në skenar un flas për një personazh që ka këtë problem me trupin. Infatti la scelta della location della piscina è proprio legata a questo, ossia in sceneggiatura. Atëherë mendova çfarë ndodh me të nëse vendosim në një vend kur gjithë ditën shikon trupa të zhveshur. Efekti për reflektim është i menjëhershëm. Prandaj është e vetmja sken ku vështrimi i Markut përputhet me vështrimin tim. Lo sguardo di Mark si sovrappone al mio. La scena del sesso. Pse skena e seksit duhet të vinte aq papritur në banjo? Sì, mi piaceva l'idea che lei trovasse un impatto. Më pëlqente ideja që Hana të kishte një impakt të menjëhershëm me seksin, që është një nga problemet e saj. Pastaj nëpërmjet zbulimit të seksualitetit,
Vjen në fakt zbulimi i trupit dhe çlirimi. Finalja e filmit është një ide më e gjerë se nëpërmjet seksualitetit, personazhi ynë mund t'ia dalë të fluturoj, por edhe ta pranoj vetveten. Il finale del film è un riuscire attraverso anche la sessualità a volare, però comunque a accettare se stessa. Ka ky film një mesazh për publikun shqiptar dhe një tjetër për ato perëndimor? Sinceramente io ho sempre visto questo film come un grande film sulla libertà. Sinqerisht unë gjithnjë e kam parë Burneshën si një film të madh për lirinë femërore dhe gjithnjë vlen të thuhet se nuk kam dashur të vënë duke kontrastin mes dy botëve, që Shqipëria të duket si një vend vetëm negativ dhe Italia si një vend pozitiv. Filmi sjell një diskurs më të gjerë çështjesh për sa e lirë është gruaja sot dhe në një vend si ai ynë. No, non credo di differenziare dei messaggi. Jo, nuk mund të diferencoj mesazhet. Dihet dhe është e qartë që në ato male ka ligje dhe norma shumë të forta, por unë doja të sillja një reflektim 360 gradë për gruan. Io volevo 360 gradi sulla donna. Po që thot media? Midis 19 filmave në programin e konkurimit, që është zemra e Berlinales, Burnesha tërheq vëmendjen, si të agjensive të lajmeve, edhe të medjave speciale për kinematografin, që përshëndesin elementet e estetikës, konstatojnë dhe dalin në përfundime. Një hap impresionues në garën e Berlinales, një vepër e parë që duhet inkurajuar, debutim i fuqishëm që tregon zgjimin e një virgjëreshe të betuar, studim delikat dhe përdollues për gjininë dhe kulturën, ku gjejmë informacion me interes të madh antropologjik, për kanunin si traditë tribush, me element të bukur, po edhe barbar, që gratë i trajtojnë si plaçk dhe shërbëtore. Peizazh spektakolar në malet midis Shqipërisë dhe Kosovës, ku ekziston një kulturë arkaike, seksiste, bazuar mbi nderin, dhe ku baballarët, vëllezërit, burrat kanë vërtet pushtet mbi jetën dhe vdekjen e motrave dhe grave. Hana duke si një relike nga epoka e gurit, shumë delikate performanca e Rovakerit, na thonë që shqipja e saj është perfekte. Ti nuk je njëri i lumtur. Edhe nuk ka shkollaj me pa një njëri të palmitur. Nuk ka shkollaj. Ti ik nuk do me pa unë ri e shof, të në erët kam neti shtu. Ah, po, ti kjyre, po po. Zë me thonë se din me pa. Alba Rovaker është fituese e dy David di Donatello. Ka punuar me Pupia Vatin, Nani Moretin, Marco Bellocchion, portreti i saj Hermafrodite Burnesha skicohet me gjestet jashtme mashkullore, me imitimin e ecjes, qëndrimit, ngrënjes, veshjes. Pak tekst duhet të shqiptoj në gegnisht, ajo flet një gegnisht e pa gramatik, dhe fjalit e saj të plota nuk kuptohen pa përkthim. Kur më prek? Si pas meje, perspektiva që ofron ky personazh është mundësia për të thënë që edhe pse jam mbyllur në një burg, përpiqem të dal, të shkoj dhe të kërkoj lirinë që dikur e pa të kërkuar në drejtim të gabuar. Nga përvoja ime në Shqipëri më kanë bërë përshtypje njerëzit që kam njohur aty, njerëzit tek të cilët shkonim të hanim, zbulova vende të pabesueshme dhe të mrekullueshme, ku nuk kisha qenë asnjëherë. Për shembull malet, ky vend kaq i ashpër, i madhrishëm është ngulitur tek unë. Mi è rimasto dentro. Çfarë mendojnë për filmin njerëzit që ndoqën premierë botërore në Pallatin e Berlinales më 12 shkurt? I liked it very much. It was about më pëlqeu shumë filmi. Bënte fjalë për Shqipërinë, për mënyrën si jetojnë njerëzit atje. Janë imazhe që nuk i kam parë më parë. Loja e aktores ishte shumë e mirë. And the main actress was really very beautifully playing. Well, I think it's a very interesting subject. Tema është shumë interesante, deri diku e vëzhguar me kujdes. Nga ana tjetër, si një vepër e parë e regjisores, duket e papërpunuar. Aktorët janë të mrekullueshëm, filmi i këndshëm. It was good, it was an interesting movie about ishte i mirë, film interesant për një njeri që kërkon të jetë i lirë. Mu duk me interes ndryshimi i personazhit, kontrasti i moshave në epoka të ndryshme, kontrasti i jetës në malësi dhe jetës në qytet. Well, actually it was interesting, but it was on a flat line. Interesant, por me një linjë të rrafshtë që për mendimin tim pengonte zhvillimin emocional drejt një pike kulmore. Qëllimi, ideja mund të ishte më e thellë, më e fortë, ndërsa portretizimi i virgjëreshës së betuar ishte shumë i mirë. What about the story?
What about you? No, I said to my friend that it was really interesting that it was a very po i thosha mikut tim se është interesante kjo lëvizje shumë e vogël që bën aktoria. Ajo na lë të presim për atë buzëqeshje që na jep në sekondat e fundit të filmit. For this smile in the last second of the movie. Okay. So it was this was a yeah. Do kisha dashur të shihja një zhvillim më të qartë dhe më thellë të kësaj figure, me më shumë relief, më shumë thyerje. Se jam konë fëmi i vogël, kisha shef me laj me djel, jo me vajzës, kisha shef më marë. Më do këshin si të më varë, na si të... Me i thonë shka shatje, shka shatje, s'ke shka shef me më thonë kur shka shatje, veç ka kisha shef me shku vetë. It's a film about one swan virgin. Është film vetëm për një virgjëresh të betuar dhe jo për fenomenin e virgjëreshave të betuara. Them se kjo është nga gjërat që e dallon dokumentarin tim nga shumë të tjerë. Vëmendja ime ndalet vetëm te një njeri, duke dashur të kuptoj arsyet, motivet për llojin e jetës që bën ky njeri. Jeta e grave që jetojnë si burra është plot kontradikte. Kontradikta me cilat duhet të përballen jo vetëm qenjet atje në malësi, por edhe në jetën tonë të këtushme. Ndoshta kjo është ajo që më ka prekur mbi të gjitha. Janë shumë të gjërat që s'mund të bëjë një grua për arsyet biologjike, çka i bën ato inferiore, ndërsa burneshat na kanë treguar se ky inferioritet biologjik nuk ekziston, si kontradikt. Ato jetojnë si burra, bëjnë punë burrash, por biologjikisht janë gra. Yeah, and do everything like men. But they are biological women. Anabela Angelovska është autore dokumentarit Haki, Hakije, një jetë si burr, shfaqur në ditët e Berlinales në programin Perspektiva Kinematografike Gjermane. Ajo që na pëlqen në vështrimin e Anabelës është përpjekja për të kuptuar dhe jo për të përsaktuar dhe imponuar një kënd vështrim. Ai që flet është vetë zëri i Hakijes, gruas burr nga të plani, e famshme tani më. Dokumentari karakterizohet nga natyrshmëria, humori, po edhe ironia. Anabelës nuk i intereson aspekti seksual i fenomenit. I'm interested in this really straight way of living. Më intereson të kjo mënyra e drejtë e jetës së saj, qëndrimi që ajo vazhdon të mbajë ndaj zgjedhjes së saj. Kjo është zgjedhja ime dhe do vazhdoj kështu deri në fund. Dhe ajo nuk ndjen keqardhje. Them se kjo ka të bëjë me konstruktimin. Çdo identitet është një lloj identiteti i konstruktuar. Mënyra se si e kam ndërtuar unë historinë është dekonstruktive. Pra kemi një mit, një virgjëresh të betuar. Unë nisem prej këtij miti dhe përpiqem ta dekonstruktoj atë për të zbuluar se si funksionon në bazë ndërtimi i tij. Gjiruar midis Milanos dhe bjeshkëve të Namuna, kamera e Vladan Radovićit është më krijuese dhe e sinqertë kur merret me etnografin dhe pjesën turistike shqiptare. Me siguri për temën muzikore me violonçel, Bispuri ka pasur në kokë Vanga Vuajin. Shumë emocionuese kolona zanore që shoqëron vrapin e motrave Drenica dhe Dajana Selimaj. Pas produksionit 1.200.000 euro, qëndrojnë kompanitë të mëdha prodhimi, Vivo Film, Colorado Film, Match Factory. Kjo e fundit ka marrë përsi për shpërndarje ndërkombëtare të filmit. Era Film, producenti shqiptar, me siguri do ta sjell filmin në Shqipëri. Përfshirja vendit tonë, po edhe Kosovës, në projekte të këtij lloji, komentohet si një propagandë pozitive për burimet tona turistike. Të njëjtin qëndrim mban zyrtarisht Qendra Kombëtare e Kinematografisë. Kryetari Ilir Butka i quan shanse fantastike pjesëmarrjen në Berlinale, por edhe promocionin territorial. Promocion territorial nëpërmjet burneshës. Bashkëprodhimi filmik i Shqipërisë me vendet e Evropës mbetet një sfidë për të ardhmen, sepse është një proces që përfaqëson po aq një sfidë artistike. Një vepër filmike është promovimi një kulture, i një gjuhe, i traditës së një vendi. Kësisoj virgjëreshat e betuara nuk mund të vazhdojnë të propozohen një publiku ndërkombëtar si ushqim natyral i një vendi primitiv.